Mirëmbrëma. Unë jam Klodiana Lala dhe ky është emisioni Në Shënjestër. Do të flasim sonte për Niklën. Për Niklën ku ndërlidhen të gjitha fijet e krimit, për Niklën që shënon ngjarje të rënda kriminale dhe që aty ku fshihen bosët e krimit, për Niklën ku të gjithë shkojnë edhe kërkojnë vrasës me pagesë apo vjedhin automjete për t'i përdorur në ngjarje të rënda kriminale, për Niklën ku zhduken të gjitha gjurmët e krimeve të rënda, për Niklën ku policia ka të vështirë të hyjë, por nga ana tjetër nuk e ka vështirë të hyjë një grup komandosh për të ekzekutuar njerëzit e njohur të botës së krimit. Do të flasim sonte për një ngjarje kriminale të ndodhur mbrëmjen e 21 shtatorit 2019, kur Shqipëria ishte tronditur nga një tërmet dhe vjetra të plagosur kishin bërritur në spitalin e traumës në kryeqytet. Në këtë spital prite aso kohet të mbërinte edhe kryeministri vendit, të cilit ju desh të anullon të këtë vizit dhe të takohen nga afër me të lënduarit, sepse pran traumës, do të vinte një personazh shumë përfolur i botës së krimit, Marklen Haka. Ai kishte mundur të mbjetonte një atentati të mirë organizuar, ku sipas dosjes hetimore dhe dhënave policore rezulton se 6 persona të armatosur dhe të veshur me uniform policie kishin arritur të hynin në fshatin që monitorohet me vjetra kamera sigurie, të tentonin për ta vrarë atë, por për fat të keq ishte vrarë halla e tij, një grua e pafajshme. Për shkak të tronditjeve të forta që psoi Shqipëria edhe për shkak të tërmetit të nëntorit 2019, kjo ngjarje sikur anë heshtje, më pas pandemia bëri punën e saj. Emisioni Në Shënjestër ka vendosur ta rikthej në vëmendje këtë histori për të treguar se Nikla është një fshat që policia do duhet të bëjë shumë punë. Do të flasim pikërisht për këtë ngjarje, do të nxjerrim në dritë dëshminë e shënjestrës atentatit Marklen Haka, të personazheve rreth e rrotull tij, emrat të cilët dalin edhe në ngjarje të tjera kriminale. Do të flasim sonte për atentatin ndaj Hakës, por nga ana tjetër edhe për atë se çfarë ndodh në Nikël, pse fijet e krimit ndërlidhen të gjitha aty dhe pse policia nuk arrin të shkojë dot në këtë fshat dhe sa herë që bën mega operacione del duar bosh prej andej. Këtë bisedë do ta bëjmë në studio me dy të ftuarit e mi, do të kem Arjan Curin, politolog. Curi, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Është gjithmonë kënaqësi, vjen për herë të parë në fakt në emisionin Në Shënjestër, por ne jemi përballur shpesh herë dhe është gjithmonë kënaqësi t'ju kem jo vetëm si ftuar, por edhe kur jemi përballë njëri tjetrit. Po, dhe për mua është kënaqësi që të shoh në rolin e moderatores, përveç se një nga gazetarët më të njohura në vend, jo vetëm të kronikës, por edhe të botës gazetarisë dhe informacionit, dhe t'uroj suksese në këtë rrugë të re që ke nisur. Faleminderit, unë mbetem gazetaret e rreni gjithsesi. Do flasim me Gjevahi Zhabinën, koleg nga Rumuz Lubenja. Me broma Zhabina, mirë se erdhët. Për para se të kthehemi në bisedë në studio, do të ndjekim një material të përgatitur nga Dritan Laci, Shela Boksi dhe Flanza Gjoni. Do të flasim, si kur se thash, për ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e 21 shtatorit të 2019. Në këtë material do të ndiqni për herë të parë rrëfimin e plotë të Marklen Hakës, se si ai nuk e denoncoi ngjarjen që pranë banesës së tij ishin parë persona të maskuar, të veshur me uniforma policie dhe të armatosur. Arsyet i shpjegon vet ai dhe më pas do të kthehemi për të diskutuar se si arriti një trup komando të hynte në Niklën që mbrohet nga bosët e krimit. Materiali dhe kthehemi në studio. Pas ditën e 21 shtatorit 2019, Shqipëria u trondit nga një tërmet i fort. Qindra qytetarë në Tiranë, Durrës, Kruj, dolën nga shtëpitë e tyre të tmerruar. Situata ishte kaotike, dëmet materiale mendoheshin të ishin të mëdha, ndërsa në spitalin e traumës mbërritën të lënduarit e parë. Në dy erë të ish ushtarakut, zbarkuan vjetra gazetar dhe kamera, për të kuptuar më qartë pasojat që mund të kishin sjellë lëkundjet sizmike. Pranë të lënduarve, u njoftua se do të mbërrinte edhe kryeministri Edi Rama, i cili sipas njoftimeve atë kohë vendosi të shkurtojë agjendën e tij jashtë vendit. Por ndërsa pritej eskorta e kreut të shtetit, kamerat fiksuan këto pamje. Dy automjete luksoze u ndaluan në urgjencën e traumës. Eksponent të botës së krimit nxorrën nga njëra prej tyre, një të plagosur. Pak minuta më vonë, mbërriti dhe një grua e plagosur rënë. Pamje të cilat nuk ishin lidhje me fatkeqësi natyrore që kishte goditur sa kaq vendin tonë, por me një ngjarje kriminale që ishte zhvilluar në Nikël, pak kilometra larg spitalit të traumës.
ku po zhvillohej e gjithë kjo skenë. Po siç u mësua shpejt dhe siç dallohet edhe në këto imazhe të siguruara nga Ajona, personazhi që do të mbahej në krah nga shokët e tij do të ishte Marklen Haka, i dyshuar si antar i bandës së Niklës, i cili ishte qelluar me breshëri plumbash pranë fortesës së tij në fshatin Zez të rrethit Kruj, ku edhe pse veti shpëtoi plagëve të rënda, plumbave nuk mundi t'i shpëtoi halla e tij, Shpresa Basha. Por ajo që tronditi më pas, nuk ishte vetëm forca e këtij grupi kriminal për të zhvendosur qoftë edhe agjendën e një kryeministri, por edhe mënyra se si një tokë pushkatimi mundi të futet mbrëmjen e 21 shtatorit 2019 në Nikël. E cilësuar si një nga zonat më të fortifikuara të krimit në zonën e Krujës, aty ku edhe vetë shteti shpeshherë është treguar i pafuqishëm për të vepruar. Një zonë ku thuhet se nuk mund të futet askush tjetër pa lejen e bosve lokal të lidhur me eksponentë të politikës. Më datë 21 shtator 2019, është njoftuar sala operative se në fshatin Zez, Nikël, janë plagosur Marklen Haka dhe halla e tij Shpresa Basha, e cila më vonë nga plagët e marra ka gjetur vdekje në spital. Banesa e Marklen Hakës është një banesë dykatëshe, e rrethuar me mure dhe me portë metalike dykanatëshe, ndërsa ajo një kanatëshe ndodhet në drejtim të kraut jugor, në sheshin për para portës që të nxjerr në rrugën e asfaltuar që lidh fshatin Nikël me lagjen Zez, dhe në sheshin që ndodhet në anën perëndimore të asfaltit, janë gjetur gjithsej 85 gëzhoja, model 56, kalibri 7.62 mm. I pari që u pyet në lidhje me ngjarjen, ishte vetë shënjestra e atentatit të sofistikuar Marklen Haka. Një personazh me rekorde të shumta kriminale. Emisioni në shënjestër sjell për herë të parë dëshminë e plotë të Marklen Hakës, versionin e tij të ngjarjes dhe detaje se çfarë kishte ndodhur një ditë përpara se të binte pre breshërive të Kalashnikovit. Më datë 20 shtator 2019, kam qenë vetëm tek një kalçeto në Nikël, në pronësi të Ylli Çangut. Më ka telefonuar nipi im Erviz Basha dhe më ka thënë se janë 4 persona me uniform policie te porta kryesore e banesës time. I kam thënë po shkoj të shoh. 5 apo 7 minuta më vonë kam bërritur te shtëpia, por nuk kam parë asnjë person. Kam menduar se është policia dhe nuk kam njoftuar askënd për këtë ngjarje. Kam kontrolluar vendin përreth dhe kam parë. Policia mblodhi 85 gëzhoja, që ishin qitur nga 3 armë të ndryshme. Më datë 21 shtator 2019, kam shkuar rreth orës 21 në shtëpi, ku kishin ardhur për vizitë motra dhe halla ime, Shpresa Basha. Kemi qëndruar të gjithë së bashku për darkë. Aty ishte edhe djali xhaxhaj tim, Egustinian Haka. Gusti doli për të parë ndeshjen Inter Milan. Ai u kthye rreth orës 23 dhe ka parkuar automjetin para shtëpisë time. Erdhi tek unë dhe më tha se tek skarpata e lumit kishte dëgjuar zhurmë. Gjithashtu më ka thënë, "Hajde të dalim të shikojmë një herë." I kam thënë Gustit dhe një Peter Viz Basha të marrin nga një elektrik dhe të kontrollonim skarpatën e lumit. Të dy kanë dalë nga banesa duke kontrolluar, ndërsa unë me hallën Shpresën kemi qëndruar tek porta kryesore. I kam thënë Shpresës të kthehet në shtëpi, por ajo nuk më dëgjoi. Pasi kam bërë 4-5 hapa nga porta kryesore, kam dëgjuar breshëri automatiku, po qëllohi drejt meje. Kam dhier që u plagosa te krahu i djathtë. Markleni nuk u ngjit në makinë, të nisej drejt spitalit. Duket se frika se mos binte sërish në pritën e grupit armatosur, bëri që ai të kërkonte ndihmën e xhaxhait. Në ky fundit kishte dalë në kërkim të birit. Ndaj, a i vendos të kërkoj ndihmën e mikut të ti, Indritë Rajës. Ky fundit nuk vënoj, bashkë me Walter Bami dhe miqë të tjerë, ekskortuan të plagosurin drejt spitalit të traumës. Kam ikur me vrap dhe kam hyrë tek shtëpia e xhaxhait. I kam kërkuar atij të më dërgonte në spital, pasi po humbisja shumë gjak. Familjarët ishin të hutuar, pasi po kërkonin Ervisin dhe Gustin. Unë kam telefonuar shokun tim, Indritë Raja, që të vinte me makinë dhe të më dërgonte në spital. Por a i shqyeti Marklen Haka personat që qëlluan mbi të dhe halën? Dhe ku dyshonte a i? A kishte a i konflikte? Dhe nëse po, te kush dyshonte? Por këtyre pyetjeve të hetuesve, shënjestre atentatit, nuk i dha asnjë përgjigje. Nuk i kam parë personat që më qelluan, pasi ishte errësirë. Dua të sqaroj se unë nuk kam asnjë konflikt dhe nuk dyshoj tek askush. Po, përse heshti ai? Çfarë po ndodhte atë kohë në Nikël? Emisioni në shënjestër do të ndalet tek pistat ku po heton prokuroria në lidhje me këtë ngjarje, që lidhen me të paktën dy ngjarje, njëra në Lezhë e tjetra në Durrës. Në këtë pjesë do zbardhim edhe dëshminë e Egustian Hakës, djali xhaxhait të Marklen Hakës. Rrëfim që nxjerr në dritë edhe faktin se si komandot që po përgatisin atentatin e kishin nisur punën shumë më herët se ajo natë për eliminimin e Marklen Hakës.
Kjo, sepse sikur se vlerësojnë hetuesit, ata kanë punuar për një kohë të gjatë për të shmangur të gjitha kamerat në zonë, duke mos lënë asnjë gjurmë pas. Më 21 shtator 2019, rreth orës 23:30, kam qenë në oborrin e banesës së djalit të xhaxhait tim, Marklen Hakës. Aty ishim unë, baba im, Halla Shpresa Basha dhe nipi Ervis Basha. Pasi kemi ngrënë darkë, kemi dëgjuar zhurma që vinin nga lumi. Dëgjova se nga bregu i lumit që është pranë portave të banesave tona, por rrëshqiste zhavor, duke na lënë përshtypjen se dikush po kalonte aty. Meqenëse kishim dijenisë një natë më parë, në datë 20 shtator 2019, rreth orës 21, nipi Ervis Basha përballë portës së banesës së Marklenit kishte parë disa persona të armatosur dhe kemi vendosur të dilnim dhe të verifikonim se kush po e shkaktonte këtë zhurmë. Po si shpëtuan kushuriri dhe nipi Marklen Hakës nga preshëria e armëve? E Gustiani, që e therrasin shkurt Gusti, i jep këtë version. Me qenë se vendi është ndriçuar nga projektorët, unë kam marrë një elektrik makine dhe se bashku me nipin Ervis Basha, kemi dalë si për urës e lumit për të parë bregun e lumit nga po vinte zhurma për balë banesës e Marklenit. Sa po kemi mbërritur të kura, nga porta oborit e banesës kanë dalë Halla Shpresa, motra e Marklenit dhe vetë kuj i fundit. Në këtë moment un kam lëshuar dritën e elektrikut dhe ai është nisur për të ardhur për nga ne, duke u shkëputur 5 metra nga porta e banesës në drejtim të rrugës. Sapo kemi hedhur elektrikun i cili ndriçoi komplet faqen e bregut të lumit, aty është filluar të qellohet me armë zjarri. Sipas dëshmisë së Eugestin Hakës, nuk ishte dyshime për ta se objektivi i atentatit ishte djali i xhaxhait të tij. Ai shpjegon se ndaj Marklenit dhe familjarëve të tjerë u qellua me 10 plumba. Çka dëshmon se autorët ishin të vendosur ta eliminonin me çdo kusht objektivin, e pasi i friksoheshin edhe një kundërpërgjigje me armë. Nga sa më kujtohet, kam parë rreth 4 persona të cilët kanë qenë të shtrirë në pozicion zjarri në breg të lumit. Njëri ka qelluar në drejtim të Marklenit dhe dy të tjerë kanë qelluar në drejtim të portave ku ndodheshin gratë. Ata kanë qelluar për afro 1 minutë pa ndërprerje. Nga pozicioni ku ndodhesha kam parë që dy prej tyre kanë ndjekur me vrap duke qelluar Marklenin dhe se një tjetër person kishte qenë në prit disa metra më tej tek makina që ka qenë e parkuar tek avllia e shtëpisë. Nga ana e tyre është qelluar fillimisht për rreth 1 minutë tek e tek dhe me breshëri dhe më pas janë kthyer duke qelluar në drejtimin ton, ku po mbanim elektrikun. Tashmë, nuk ishte më dyshime se atentati ndaj emrit të njohur të botës së krimit ishte një pritje mirë organizuar, ku komandot, të kamufluar si policia e shtetit, kishin mundur të përvetësonin të gjitha informacionet mbi zonën, sikurse dhe lëvizjet e objektivit të atentatit. Por grupi armatosur hyri dhe doli si hije prej andej, duke mos lënë pas asnjë gjurmë. Veç dyshimit se dikush i fuqishëm në zonë mund t'i kishte ndihmuar. Nga pozicioni ku ne ndodheshim nuk kemi dalluar ndonjë karakteristikë fizike të personave. Një natë më parë Ervisi ka parë drita të një makine, e cila ka zbritur nga rruga e Kamenasit, e cila të lidh me rrugën e burgut të Fushkrujës dhe atë të katër rrugshit të fshatit Larush, ku ndodhet rreth 2 km poshtë banesës së djalit të xhaxhait, Marklen Hakës. Makina pothuajse ka zbritur në shtratin e lumit, ku ka qëndruar pak dhe ka ikur. Nga kjo makinë kanë dalë 6 persona, të cilët kanë ecur për në shtratin e lumit që të nxjerrë tek shtëpia e Marklenit. Gjatë kësaj kohe Ervisi është nisur për tek shtëpia e Marklenit dhe për 5 minuta ka parë 6 persona të armatosur me armë Kalashnikov, duke kaluar përballë portës së rrëthimit të banesës. Ato janë hedhur nga bregu në lum, kanë qenë pa maska, me antiplumba dhe të veshur me ngjyrë të zezë. Ai nuk ka njohur asnjë prej tyre. Personat janë futur në shtratin e lumit dhe kanë ikur në drejtim të urës së selve, vendin ku ishin lënë nga makina. Ajo që dua të them është se personat të cilët qelluan me armë zjarri kanë ikur nga shtrati i lumit në drejtim të vendit ku ishin lënë një natë më parë nga makina. Për shkak të distancës së largët, nuk kemi dalluar se çfarë lloj makine, por vetëm dritat e makinës. Jemi rikthyer, Zhabina, do ta nisim së bashku. 83 gjoja plumbash të gjetura në atentatin ndaj Marklen Hakës në 2019. Sipas të dhënave që ju keni nga grupi hetimit, çfarë dyshojnë hetuesit? A ka patur një informator brenda Niklës për shkakun se bëhet fjalë për 6 persona të veshur me rroba policie të armatosur që kanë hyrë dhe kanë dalë nga ky fshat pa u vëzhguar? Në fakt është një ngjarje të cilën e kemi ndjekur në kohën kur ka ndodhur. Nga mënyra se si ndodhi ishte një çudi e madhe edhe për ne gazetarët e Kronikës se si 6 persona të tillë të armatosur, ndoshta dhe me uniforma policie kishin arritur të hynin kaq kollaj në Nikël dhe në një zonë të cilët paktën nga personazhet që morën vesh se kush ishte plagosur më pas u duk një ngjarje goxha e madhe dhe goxha e rëndësishme
dhe për më tepër personazhi i cili kishte mbetur i plagosur Marklen Haka, një personazh i cili ka qenë i arrestuar disa herë dhe i dyshuar për disa ngjarje kriminale, por të cilët policia nuk ka mundur t'ia faktoj, por edhe prokuroria bashkë në këtë rast, por do kemi ndoshta mundësi që të flasim pak më vonë për mënyrën se si jetohet edhe nga ana e policisë dhe prokurorisë për disa ngjarje ndodhur në Nikël. Ngjarje mirë organizuar, nuk ke asnjë person i cili është i pikasur, nuk ke asnjë person i cili t'je dukur në kamera dhe shumëta të cilët si janë në Nikël. Si shpjegoni këtë, Zhabina, sepse bëhet fjalë për një fshat i cili ruhet nga bosot e krimit, është shpjegim, monitoruar nga kamera sigurie dhe nuk ka asnjë frame prej tyre, pra nuk ka asnjë moment. Kam përshtypjen dhe bindjen që personat të cilët kanë hyrë në atë natë Nikël i kanë ditur shumë mirë ku janë pozicionuar kamerat dhe janë shmangur duke prodhuar më pas atë ngjarje e cila është mjaftë e rëndë. Ndoshta Marklen Haka është për fat sot i gjallë, pasi 83 plumba të lëshuar drejt portës tij janë shumë, kështu që është vetëm fati i madh që ai është sot në jetë. Kështu që i takon ndoshta policisë që të faktoj këto, po ndoshta edhe policia e ka çik vështirë të shkojë drejt personave të cilët e kanë kryer. Kam përshtypjen që edhe dëshmit e Fisit Haka nuk është se ndihmojnë edhe shumë. Këtu duhet të ndalem, si pas jush, ne kemi qenë edhe herë tjera në misionin shënjestër të ftuar edhe në panelet të ndryshme, si e shpjegoni u faktin që gjithmonë shënjestrat e atentateve në fakt janë stepur për para hetuesve, nuk japin detaje, shmangen, devijojnë, ka mungesë besimin ndaj autoriteteve, apo duan të zgjidhin problemet mes tyre? Po, kam përshtypjen që është kjo e dyta që ata duan të zgjidhin mes tyre, nuk është se besojnë shumë tek shteti të cilit ata në shumicën e rasteve i shpëtojnë. Kështu që duke qenë që ata e shmangin shtetin vetë, ndoshta po të them që edhe korruptojnë, kështu që kam përshtypjen është mungesë besimi ndaj shtetit. Kështu që ata Marklen Haka, por ndoshta edhe ngjarje të tilla të ngjashme në Nikël, e din shumë mirë se kush është personat që të cilët e kanë qulluar, kështu që ndoshta ato do presin momentin dhe radhën për të goditur dhe ne do të kemi një ngjarje tjetër për të ndjekur në këtë zonë. Curri, ju jeni një politolog i njohur, njëri që keni informacion për mënyrën se si krimi ka shtrirë tentakulat në këtë vend. Sigurisht unë me ju nuk do të ndalem tek emra konkret dhe nuk e pres këtë nga ju, por dua të ndalem tek Nikla. Si e shpjegoni ju si njëri që keni studiuar fenomenet, që policia ka të vështirë të hyjë në këtë fshat, e ka, domethënë, bën një përgatitje të jashtëzakonshme, shkon atje me blinda, del duar bosh, si e lexon Arjan Curri këtë fshat? Që nga lashtësia, sepse unë përveç politologut që thatë ju, jam edhe pedagog i filozofisë, ne marim informacione se si pushteti dhe krimi ka nevoj për njëri tjetrin për të krijuar ekuilibriumin, ose ekuilibrin. Në përkufizim, pushteti dhe krimi janë e njëjta gjë. Pushteti është opresioni ose shtypja e të fuqishmit mbi të pafuqishmin, autoriteti, arke, principi. Krimi është opresioni ose shtypja e të fuqishmit mbi të pafuqishmin. Është i njëjti përkufizim. Pushteti, shteti me krimin. Ku është ndryshimi? Ndryshimi është që shteti përdor ligje që ta ndaloj këtë shtypje ose kjo shtypje të mos jetë jashtë kontrollit të tij, kurse krimi nuk përdor asnjë ligj, por vetëm një ligj që përdor është ligji i natyrës, ku gjithsesi peshku i madh e ha të voglin ose i fuqishmi apo më i fuqishmi e shtyp më të dobtin. Tani po vite pyetja jote, që nga lashtësia, shtetet, qytet-shtetet, mbretërit, lejonin gjithmonë një shpell për kusarët, një ishull për piratët, një fshat për kontrabandistët, një kënd për prostitutat, një kënd tjetër për manastiret, apo për tempujt. Pse? Sepse e dinin në formimin e tyre, dhe nga filozofët ishin ndihmuar që nga Platoni, deri të Kanti, deri të Thomas Aquini, po të duash dhe citoj, për nuk do të bëjmë shumë teorik për teleshikuesit e tu, të cilët me shumë kanë qefë të shikojnë të pjesën e dosjeve që vijep ti. Pra, po, me gjithatë, ajo që duham të them është në Shqipëri është lejuar vetë, po. E lejuar shtetet, për këto arsye që tani do mundohem të shpjegoj. Siç ishte lejuar diku Lazarati, për shembull, në Lazarat kishin të njëjtat pamje. E me gjitha të kur deshi shteti e pastroj Lazaratin, e regulloj, e soli në vete. Shtetet të cilat
nuk janë plotësisht demokratike, kanë një demokraci hibride dhe kanë nevojë për paranë pist për ekonominë e tyre, sepse duhet të qarkullojnë paranë pist në ekonominë e tyre, lënë të tilla shpella piratësh. Ke edhe në ju akoma shpella piratësh që janë përdorur në antikitet ose në mesjet, në Shqipëri. Shpellat e piratëve të sotëm, ose ishujt e piratëve, apo shpellat e kusarëve, apo këtë në gërgjët, apo vëndet e shkretuarën të cilat duhet të rrinë, apo është domosdoshme të rrinë këta njerës, janë sot këto fshatra që thua ti. Në Francë, për shumë në Paris, ekzistojnë qëndra të ashtu quajtura sociale të lejuara nga shteti, në mënyrë që përdorusit e drogës shkojnë aty dhe të drogohen. Pse, sepse u pa nga autoritetet franceze që kur nuk ishin këto, të droguari drogoheshin në rrugë, drogoheshin sy të fëmijëve në hyrje pallatesh etj. Dhe ishte një shqetësim. Dhe ishte një shqetësim. Dhe një moment për të krijuar këtë ekuilibër vetë komuniteti ose vetë shoqëria e toleron krimin në një mas të caktuar. Toleranca zero si përkufizim është iluzion. Filozofët nuk do ta pranonin këtë dhe e toleron për të krijuar këtë lloj ekuilibri. Tani po deshet ta shpjegoj, do ta shpjegoj, por do bëjmë më teorik. Jo, dua të ndalem dhe dua të jemi praktik në fakt ne të dy sonte, sepse un kam një target caktuar të njerëzve që më ndjekin, edhe që më lejojnë ta vjoj këtë rutinë. Atëherë do mundohemi të bëjmë devulgativ, pra që ta bëjmë gjë më të thjeshtë. Se mendoni që është Nikla, për shkak të pozicionit gjeografik, për shkak se kjo zonë është lënë jashtë vëmendjes politike, pra ka një arsye, sepse ju po më thoni që në një farë mënyrë është një ishu që i duhet qeverisjes, i duhet politikës, i duhet në base dhe biznesit e tjera me radhë. Po përse Nikla? Përse për shembull nuk është një fshat tjetër? Por është pikërisht Nikla. Për cilat arsye? Par ftohtë, jo mbase si unë dhe si Zhabina që ne jemi gazetarë, që merremi me përditshmërinë, ndjekim detajin, ngjarjen. Pra si shikoni ju në distancë këtë histori? Po nuk është se ulen për shembull këta kokat e mëdha dhe tani thon kë do vendosim neve dhe edhe vënë një stilë laps në hartë ose lapsin. Është dinamika e njerëzve që prodhon atë, siç prodhoi dinamika në Jug Lazaratin. Nuk është se ul për shembull qeverisja e atëshme, po autoritetet e atëshme që mos them ndonjë emër të përveçëm, po 4-5 koka pak a shumë i vendosin gjërat në këtë vend. Edhe nuk është se thanë tani kë do bëjmë ne? A po ja vëmë Lazaratin, se për shembull po them kot, nëse donin të bëni përmetin nga vendi nga i cili jam, nuk e bënin dot. Tani du do hyn në antropologji, ndaj po them që gjithsesi do bëhem praktik. Pa, teorik. Pak teorik, po nuk i shmangem dot. Tani, shoqërit vetë prodhojnë kriminel. Një teori antropologjike, apo bioantropologjike, apo biosociologjike, në thotë që vetë shoqërit, si që prodhojnë gjenit, si që prodhojnë gazetarët, si që prodhojnë artistët, si që prodhojnë filozofët, si që prodhojnë kameramanët që këti në studio, prodhojnë dhe kriminelet. Pra, ka një teori që kriminelet kanë një tendencë drejt agresivitetit, apo drejtë të qenurit të dhunshëm dhe agresiv. Kjo nuk do të thotë që me që ka lindur si të tillë janë të pafajshëm. Sepse pastaj teoria mund të thotë që njeriu siç lind artist, siç lind kriminal, mund të lindë dhe homoseksual, po mund të lindë dhe prift, po mund të lindë dhe hoxh. Kjo teori vjen dhe na thotë që edhe pse ne kemi tendenca të prodhuara brenda nesh, karakteri një njeriu, një njeri është më shumë agresiv se sa një tjetër. E ka të lindur të tillë. Ju e lini vetëm me antropologjinë, jo, se duan të lidh në shumë disiplina. Me antropologjinë apo mendoni antropologia... që Nikla është një nyje që normalisht është kryeqyteti. Antropologjia është e shqiptarit. Është Durrësi, pra është një trekënd është një farë. Antropologjia të thotë që mafia shqiptare ka karakteristika të tjera nga mafia italiane. Dhe shpjegohet dhe pse. Jo sepse shqiptarët lindin më kriminal nga italianët. Prandaj këtu dua të futem, më varet sa kohë ke ti, prandaj them. Jo, patjetër, kemi gjithkohë nevojshme, por dua ta kuptoj, domethënë dua të bëhemi pak praktik për të kuptuar që vërtet besoni që ka të bëjë vetëm me antropologjinë apo është një zonë e cila është në ato tre këndshin. Pra, njeriu i cili lind agresiv është një faktor. Faktori i dytë është agresiviteti ose ashpërsia e zonës. Faktori i dytë. Faktori i tretë është ashpërsia, ngrohtësia e klimës, faktori 4 janë lagështia, ose ditët me diell, ose ditët me më pak diell, që lidhen me lumturinë, me agresivitetin e njeriu. Të gjitha këto bashk, të thash, prodhojnë atë pik bosh apo pik të zezë, siç prodhojnë në Tiranë, për shembull, në Tiranë antropologjikisht lagjet nuk janë njësoj me njëra tjetrën. Alidemi ku jemi ne këtu për shembull, ka të tjera tipare antropologjike dhe kriminologjike, ndryshe nga Lepraka. Lepraka ka të tjera tipare antropologjike dhe kriminologjike ndryshe nga kombinati. Prandaj të them që tani në rrafshin praktik dhe gjeografik
të gjitha këto element konvergojnë së bashku dhe del një pikë e zezë, një pikë e zezë, e cila ka faktor lehtësues ndaj krimit. Dhe tani shteti, apo qeveria, apo qeverisja vjen dhe thot, kemi x lagje, ose x fshat, ose x zonë, ose x zonë të thellë malore, e cila për arsye të gjitha këtyre tiparave, dhe për arsye të tiparave dhe ekonomike, të varfërisë etj. Etj., ka tendencë të prodhoj krim. Pikpyetja është, do ta lëm këtë krim të lulëzoj, deri kur do ta lëm të lulëzoj, apo do ta presim me rënj. Shteti i ka të treja këto mundësit. Shkolle pas ta vazhdoj më poshtë. Përse me ndoni, jo, absolutisht, se do këthejmë të curi, se më pëlqenë gjithë teoria dhe realisht dhe bazuar në... Pa diskutim, por... Jo, shën nga ligji Amurabit, kodi Amurabit, po derë. Dhe unë daje kam fëtuar sonte, sepse më duhet kjo ana tjetër. Zhabina, ju me ndoni që është... E pa aftë policia, apo sepse i duhet realisht një ishull? E lëvet, i duhet një ishull. Unë mendoj që është më praktike se aq, për shkak të pozicionimit që ka Nikla, që është midis Tiranës, Durrësit, aeroportit, por po deshet ti edhe një histori kanabisi në zonën e Krujës, pasi Kruja është një ndër zonat më... Pa diskutim, prodhohet kanabis. Kanabis dhe prodhohet më shumë kanabis, dhe kjo e bën Niklën që tjetë në qëndër të të ketë këto loj peshe që ka në, le themi, në historinë e kriminalitetit shqiptarë. Për të këthyre të këpyetja jote, nëse policia dhe prokuroria janë pa afta për ta hetuar, mendoj që nuk është kështu, nëse policia dhe prokuroria do të kishin guximin, dëshirën, quaj si dush, për të hetuar këto ngjarje dhe për të çuar drejtësisë autorët e e kësa njëjarë, por edhe disa dhjetra njëjarëve të cilat janë të pasbardhura në këtë zonë. Sigurisht që persona do të ishin para drejtësis, por kam përshtypjen të bie dakord me ty, por edhe me Curin, që një zonë e tillë duhet, kështu që ku gjithë aty mund gjenë vrasës me pagesë, nëse do kanabis, nëse do pasi për të qëndruar, armë, nëse duan drejtorë, nëse do... Por ajo që duhet të them, Klod, është që pavarësi se Nikla duket ose personat të cilët janë të skeduar në Nikl duket se fushën aktivitetit të tyre ka në Tiranë dhe Durrës, kam përshtypjen që këto vitet e fundit është zgjeruar. Unë duhet sjellë në kujtesën tënde vetëm një ngjarje cila është ndoshta e vitit 2020 ose 2021 në Mosgaboj, vrasjen e Shkëlzen Kastratit në Fier, ku personi i cili është i dyshuar për këtë ngjarje është pikërisht nga Nikla, kështu që ai është i arrestuar, një tjetër person i cili po nga ajo zonë është pallur në kërkim për këtë ngjarje, duhet të them që tani produkti i Niklës nuk merret vetëm nga Tirana dhe nga Durrësi, por ka një urzierim, tashmë është Fieri, Vlora apo Deshe, ku ka dhe dyshuar që mund të jenë nga kjo zonë. Kam përshtypjen se duhet shkojmë pak minuta publicitet, do të kthehem në fakt në bisedë me Curin sa i përket ishujve që me sa duket vetë shoqëria ose më sakt politika është interesuar të ketë këta ishuj që prodhojnë shumë kriminalitet, sepse në fund fare me sa duket duhen, kam përshtypjen edhe këto lloj situatash sipas analizës që bëri politologu Curi. Do të shkojmë pak minuta publicitet dhe do të kthehemi sërish për të folur për atentatin ndaj Marklen Hakës, sepse në pjesën e dytë do të kemi një material interesant ku do të flasim për herë të parë, do të sjellim dhe do të shohim dritën dëshmitë e personave që e shoqëruan drejt spitalit të traumës, personazhe të cilët janë të shumë përfolur për ngjarje të rënda kriminale, por asnjëherë të vënë përpara drejtësisë. Publicitet dhe rikthehemi. Jemi rikthyer. Çfarë deklaruan miqtë e Marklen Hakës, të cilët e shoqëruan atë mbrëmje për në spitalin e traumës? Përse ata nuk ishin reaguar për personat armatosur dhe të veshur me uniform policie? Përse heshtën në lidhje me motivin? Cilat janë pistat kryesore ku po heton policia dhe prokuroria dhe cilat janë dyshimet për lidhje të Marklen Hakës me dy ngjarje kriminale, njëra në Lezhë, tjetra në Durrës? Kemi një material të shkurtër në lidhje me këto histori, janë detaje interesante që dalin për herë të parë në dritë nga dosja policore që tregojnë shumë çka ndodh në Nikl, në Niklën ku ndërlidhen të gjitha fijet e krimit. Ndjekim materialin dhe kthehemi për bisedë në studio.
por ajo që bën përshtypje dhe që e ka ndalur grupin hetues në zbardhjen e ngjarjes ndodhur më 21 shtator 2019 në fshatin Zeste Niklas, ku mbeti i plagosur Marklen Haka dhe humbi jetën në spitalin e traumas, halla e tij Shpresa Basha, është se si mundi toga prej 6 armutarësh të shmangte kamerat e zonës. Kush i ndihmoi ata në monitorimin e zonës? Ndërkohë që është ende e pashpjeguar se përse familja Haka, dhe pse kishte konstatuar lëvizje të dyshimta një natë përpara ngjarjes, nuk kishte vepruar për të mësuar se kush ishin miqtë e paftuar pranë banesës së tyre. Ndërsa, edhe në këtë histori, janë të përfshirë elementet të botës së krimit. Siç është edhe Walter Bami, vëllai i Durim Bamit, i njohur si i forti i Niklas, i skeduar në 10 ngjarje. Më e fundit, ajo e vrasjes së ish policit Arben Bilali, ku u dyshua si një nga autorët. Walter Bami, personi identifikuar me rreth të kuq që mban në krah Marklen Hakën, në këtë pamje të siguruara mbrëmjen e 21 shtatorit 2019 në urgjencën e spitalit të traumës. Kam qenë në shtëpi kur kam dëgjuar krisma automatike në afërsitë e lagjes time. Krismat vinin nga lagja Hakëve. Dola më njëherë në balkon. Në këtë moment më mori në telefon Aurel Deliu, të cilin e kam kushëri dhe më tha: "Kanë qelluar Marklen Hakën dhe hallën e tij Shpresa Basha." Kam dalë direkt, më pas erdhën më morën me makina Aureli dhe Gust Haka dhe jemi nisur për në spitalin ushtarak. Walter Bami tregoj në hetuesi edhe për njohjen e tij të ngushtë me objektivin e atentatit. Ndërsa të dy këta personazhe rezultojnë të kishin qenë në të njëjtën bank akuze. Teksa më 12 shtator 2018, Marklen Haka u arrestua bashkë me të atin dhe dy personat të tjerë, në rrethimin që forcat speciale i bën Niklës dhe disa fshatrat të tjerë të Krujës. Dërsa më herët, i njëti personazh, më 13 qershor 2011, ishte shoqëruar si i dyshuari kryesor në vrasjen e biznesmenit të Kromit, Nadien Zeneli. Ngjarje e ndodhur në zonën e ish bllokut në kryeqytet. Ku atë kohë, Marklen Haka u dyshua se ekzekutoi biznesmenin e Kromit, pas dyshimeve se Nadien Zeneli ishte i përfshirë në vrasjen e vëllait të tij, Roland Haka. Ngjarje kjo e ndodhur më 10 qershor 2004. Teksa ky fundit, o darkonte me disa miqtë të tij në një prej lokaleve më të njohura të Fushkrujës. Marklen Hakën e kam shok të ngushtë dhe kur e kam takuar ditën e ngjarjes më tregoi se një natë përpara në afërsitë të banesës, nipi i tij kishte parë disa persona të armatosur që po qëndronin të fshehur në kanalin përpara portës së banesës së tij. Por Markleni më tha se nuk e kishte lajmëruar policinë sepse kishte menduar se mos kishte qenë vetë policia. Një kamuflim që duket se i ka shërbyer më së miri bandës së atentatorëve. Madje, duke i shpëtuar edhe kamerave të 3 vilave luksoze të Hakajve në fshat. Ndërkohë që një tjetër personazh, krahas Walter Bamit, që rezulton njohje e Marklen Hakës në këtë histori, është edhe Indrit Raja, i cili sot nuk jeton më, por dëshmia e tij atë kohë konsiderohej kyçe për hetuesit. Rreth orës 23 më 21 shtator 2019 më ka marrë në telefon Marklen Haka dhe më ka thonë: "Hajde se vdiqja." Më kanë gjuajtur para shtëpisë. Jam nisur me makinën time dhe i kam shkuar tek shtëpia. Sapo kam ndaluar pash Marklenin që e kishin nxjerrë te porta familjare të tij dhe e futën në makinë. U nisëm për në spitalin ushtarak. Në makinë hipi motra dhe nipi i tij dhe e transportuan për në spital. Kur më rritën e futën me urgjencë në sallën e operacionit. Marklenin e kam shok të ngushtë dhe vjen shpesh në lokalin tim tek ura e Gjolës. Unë nuk kam dieni që Marklenit të kishte konflikte apo probleme me njeri. Nuk më është shprehur ndonjëherë për këtë gjë. Gjatë rrugës, ai më thoshte vetëm e shpejt se kam dhimbje krahu. E pyesja nëse kishte pluma të tjerë në trup, por ai më përgjigj se i kishte vetëm në krah. Më tha se personat që e qelluan kanë qenë te kanali përballë shtëpisë në errësir. Të njëjtën dëshmi ofroi për grupin hetues dhe Aurel Deliu, i cili rrëfeu se mbrëmjen e ngjarjes teksa po transportonin të plagosurin në spitalin e traumës, dukushurin të këtij të fundit, i kishin thënë se ishin mbledhur në darë, pasi ishin të shqetësuar për lëvizjet e pasakonta që pëndodhnin pranë banesës së Hakajve. Isha në banesën time, kur më erdi në shtëpije Gustian Haka dhe Ervis Basha, duke më thirur. Dole nga shtëpije dhe ato më than hajde se kanë gjuajtur Marklenin tek porta e shtëpisë. Me njëherë njoftova Walter Bamin. Por Ervisi më tha se një natë përpara kishte parë rreth 5 apo 6 persona të armatosur që kishin lëvizur përpara banesës së Dajës së tij Marklenit. Ai tregoi se i kishte thënë Dajës së tij për këtë gjë, ndërsa Gusti më tha se në darkë, kur ndodhi ngjarja, kishte qenë tek banesa e Marklenit dhe është folur për persona që janë parë një natë më parë.
Në ato moment, shpresa Basha, e cila është halla Marklenit dhe nëna Ervisit, ka dalë me elektrik për të parë vendin që personat kanë vizur një natë më parë. E Gustiani tha se në ato momente që shpresa është afruar me elektrik drejt kanalit, për shëlluar në drejtim të saj dhe Marklenit. Edhe pse i shpëtoi plumbave, atë mbrëmjet e 21 shtatorit 2019, Marklen Haka nuk i shpëtoi dot problemeve me drejtsinë. Ai u arrestua për herë të fundit në janar të vitit 2022. Në një operacion të gjerë të forcave Renea në disa zona të Shqipërisë, që përfshinte edhe Niklën, ku u gjetën armë zjarri dhe lëndë narkotike. Për çudi, ai u lirua nga gjykata, por hetimet që po kryeshin për një ngjarje tjetër sollën përpara hetuesve një pistë të mundshme për atentatin kundër tij. Në zonë shpjegojnë se ai dyshohet për vrasje të kryer në Lezhë disa vite më parë. Për këtë, fakte tregojnë se familja e viktimës ishte dyshime të forta e që të shuan të këto dyshime, mes ti dhe të afrëmve të të vrarit, nisë negociatat. Marklen Hakës ju kërkua për mes një ndërmjeci që të përgjigjej si pas kanunit, që nuk ishte lidhje me krimin. Si ndërmjetës, ishte ngarkuar një kryeplak i një prej fshatrave të Niklës. Por askush nuk e di me siguri nëse Marklen Haka ju përgjigj familjes së viktimës si pas kanunit. Një tjetër pistë janë përplasjet që grupi nga Nikla kanë me një grup në Durrës. Pavarësisht dyshimeve, deri më sot, nuk ka asnjë të skeduar apo dyshuar për krimin. Parë në dritën e fakteve, atentati ndaj Marklen Hakës nxori edhe një herë në pa, ashtu si edhe në ngjarje të tjera të ngjashme, lidhjet e krimit lokal. Dhe të rrethit vicios të personazheve, të cilët njëkohësisht rrotullohen dhe rikthehen në ngjarje të ndryshme, duke arritur të mbivendosin me agjendën e tyre edhe ato të fatkeqësive natyrore apo edhe zyrtare. Jemi rikthyer. Zhabina, kur mendoni që ngjarje të tilla mund të zbardhen, sepse janë personazhe të njohur të botës krimit, dyshuar për ngjarje të rënda kriminale, i kanë çuar në burg, i kanë nxjerrë povet drejtësia, do të vijë një moment që ky fshat nuk do të jetë më ai ishulli që curi thot, një ishull që mbasi nevojitet edhe politikës? Kam përshtypjen që ngjarje të tilla, duke qenë që ka kaluar kaq kohë, po nuk po flasim dhe vetëm për këtë ngjarje, po flasim edhe për ngjarje të tjera ndodhur në Nikël apo ku kanë qenë personazhe të dyshuar, persona të cilët janë nga ky fshat, unë mendoj që do të jenë shumë të vështira për t'u zbardhur me prova, pasi sa më shumë kalon një kohë kur një ngjarje e tillë, aq më e vështirë do të jetë për policinë, prokurorinë që të gjejë prova dhe të çojë para ekura, para drejtësisë personazhe të tilla. Them që është e vështirë sepse kemi ngjarje të cilat janë prodhuar ose më saktë personazhet, do më thënë, autorët janë larguar drejt Niklës, edhe nuk janë zbardhur. Nëse ke kohë, ndoshta edhe mund t'i përmend 2-3 prej tyre. Një ndër vrasjet më të mbushme, ndoshta, ajo e bankierit Artan Santo, personazhet ose personat të cilët kryen krimin, dyshohet se u fshehen pikërisht në këtë zonë, në Fushkruj, në Fushkuqe, Podeshe. Kemi një ngjarje të cilën këtu e ndoshta të 7-8 vite më përpara, një ndër rrëmbimet më të famshme, kam përshtypjen që ti e ke trajtuar edhe në emisionin tënd, është duke anver Stafukës, pikërisht nga kjo zonë. Nuk ditë që të ketë, sigurisht pista e timi ka, po nuk ditë që të këto pista e timi të lidhe me persona konkret dhe të jenë person... Kam një pyetje, bie dakord plotësisht me ju, po për shkakun po të shikojmë rastin e prokurorisë Elbasanit, ka zbardhur disa ngjarje kriminale duke operuar me të penduarit e drejtësisë. Përse mendoni që nuk po insistohet në këtë zonë për të patur të penduar? Sepse atje nuk flasim, mendoni ju? Mendoj që është vështirë. Ti paka shumë e ke dhe, ndoshta me përgjigjen e kësaj pyetje e ke dhe tek dëshmitë e këtyre personave, të cilët nuk kanë konflikte, nuk dim që të ketë konflikte, nuk e di kush mund tjetë, kështu që është çike vështirë, Nikla, është ndryshe nga Elbasani, por dosjet të cilat kanë të penduar Klot janë çik të diskutueshme, janë goxhat diskutueshme, jo pak. Pasi që të kesh një të penduar, ti këtë duhet ta lidhësh me prova dhe gjithmonë provat mungojnë në të tilla raste. Sigurisht i do thuash që në Elbasan ne kemi ngjarje të zbardhura tashmë për prokurorin, po do të jetë gjykata ajo që do të vendosi verdiktin final, nëse këta persona i kanë kryer ato vrasje apo jo, pasi
Po të lexosh edhe dosjet e Elbasanit, nuk janë prova që ne të dy nuk i dinim që ishin aty, aty janë. Më përpara nuk e kanë bindur prokurorin për të shkuar drejt ekzekutimit të fletë arresteve, tashmë e kanë bindur, po kam përshtypjen duhet presim dhe pak, kurse Nikla është tjetër histori, është shumë e vështirë që këta personazhe të flasin dhe aty të kemi një të penduar. Na vjen ndim Curri. Curri jam e interesuar. Personi i cili nisi të flas tashmë nuk është më, kam bërë ndër stafu. Nuk jeton më, ai u rrëmbye dhe zhduk pa gjurmë. Curri e përdor krimi politikën apo politika krimin? Apo rrotullohen edhe rrotullohen pa fund. Përdoren viceversa, do të thënë në mënyrë të anasjellët. Edhe politikës i duhet krimi si mjet represiv për të bërë punët e pista që ajo vetë nuk i bën dot në mënyrë zyrtare. Por dhe krimit i duhet politika si një mjet mbrojtës ligjor në mënyrë që të ketë rrugën e hapur për të bërë veprimet e veta të palikshme. Në këtë kuptim, edhe institucioni i të penduarit, ja, apo i pentitove që kemi mësuar të dëgjojmë në Shqipëri, nuk është lehtësisht i përdorshëm. Pse? Sepse të penduarit kanë jashtë familjen, kanë pasuri, kanë njerëz të afërt, kanë gjëra të prekshme, pra ata kanë shumë çfarë të humbasin. Dhe siç të thash, në shtetet të cilat demokracia është e brisht, dhe shteteve të cilave ju duhen këto pika të errta, këto shpella kusarësh apo ishuj piratësh, edhe në mënyrë të indirekte apo jo të drejtë për drejtë, këshillohet njeriu që të mos bëhet i penduar, por të futet në marrëveshje të tillë të pafolur, të pashkruar, që të durojë një dënim qoftë dhe minimal, në mënyrë që ta marrë vetë përsipër fajin apo një pjesë të fajit apo pjesën e provueshme të fajit, në mënyrë që të mbrojë dhe të tjerët që janë jashtë. Kështu atij garantohet siguria e familjes apo siguria e pronës së tij. E thënë me pak fjalë, mund t'i thuhet që do të dënojmë për gjëra minimale, ti duro 2-3 vjet burg, gjithsesi do dalësh i fituar prej tij. Po pse mendoni se ata të cilët janë përfshirë në kriminalitet në Nikën nuk flasin, nuk i rrëfehen drejtësisë? Ne kemi rastin për shembull të ish-bandës së Durrësit, kemi rastet e Elbasanit, kemi patur ndër vitet penduar, kemi Julian Sinana, një vrasës me pagesë, i cili gjithashtu pranoi të bashkëpunonte. Mendoni se ka të bëjë me punën e dobët të autoriteteve apo shkojnë pastaj te antropologjia që për shkak të zonës mentalitetit edhe tjera me radhë, apo ka ndërthurje të krimit dhe politikës që mund të ketë edhe presion për të mos rrëfyer? Si shikon ti këtë histori? Shikoj, janë të gjitha bashkë. Në përgjithësi prokuroria godet tek hallkat më të dobta. Gjithsesi kriminali ka një profil të vetin apo ka një kod nderi të vetin. Do të thonë, në kodin e nderit të kriminalit apo në profilin e tij, kriminologjia e studion më shumë këto gjëra që nuk duhet ngatruar me kriminalistikën, që merret më shumë me mënyrën, me provat se si ndodh krimi. Kriminologjia merret me profilin e kriminalit. Kriminali e mendon veten si hero. Dhe në heroizmin e tij kriminalistik, tradhtia, tregimi i shokëve, bashkëpunimi me drejtësinë është një turp për të, i cili do të ndjekë atë dhe familjen e tij dhe grupin kriminal që në të cilin ai bën pjesë. Kështu që në këtë kuptim, shumë pak do të gjeni brenda kriminalëve edhe njerëz të cilët pranojnë të pendohen për hir të pendimit. Pra pranojnë të bashkëpunojnë me drejtësinë. Në përgjithësi do rezistojnë, sidomos ata që kanë apo që mendojnë që janë emra të mëdhenj në fushën e krimit. Të thash, brenda asaj bote ekzistojnë rregulla të tjera, të cilat ne ose duam t'i kuptojmë ose jo, është tjetër histori, por këto rregulla nuk na pyesin ne. Janë rregulla të tjera dhe të veçanta. Në këtë kuptim, apo më mirë e sjell në Shqipëri, kriminali e di më përpara se çfarë është drejtësia. E njeh policinë, e njeh titullarin e policisë, i ka bërë nder policit të lagjes, policit të fshatit, krye policit të zonës, mund të jetë gjendur afër prokurorit, mund ta ketë shpëtuar atë nga një rrezik tjetër, nga një band tjetër kriminale, kështu që në këtë mënyrë, duke njohur drejtësinë, ai bashkëpunon me të, nuk ka besim tek ajo dhe në fund siç të thash, krijon apo më mirë kërkon kodin e tij të nderit. Zhabina, sigurisht që Nikla është një vend me shumë problematika. E thamë që aty nëse flet për krimin, patjetër duhet të ndalesh në Nikël, sepse ka shumë çka. Nuk është një histori e një fshati të thjeshtë, të braktisur nga autoritetet, është një histori që ka prodhuar gjatë gjithë kohës kriminalitet. Në vëzhgimet që ju keni bërë dhe në materialet që keni përgatitur ndër vite si gazetar, sa e thellë është lidhja krim politik në këtë fshat?
sigurisht një zonë tillë dhe me kaq çka ka prodhuar ndër vite, sigurisht që ka një lidhje mes politikës, drejtësisë, policisë, kështu që një zonë tillë me kaq prodhueshmëri kriminaliteti nuk mund të qëndrojë gjithmonë on the top, duke qenë që nuk ka një fije cila e mbështet, qoftë politike, ekonomike, por edhe duke pasur një akses në institucione. Kështu që sigurisht që lidhjet qëndrojnë, janë aty. Shpesh ne kemi pasur politikanë të cilët kanë akuzuar për këto lidhje, kështu që por nuk kemi pasur një prokurori dhe një polici e cila të veprojë në mënyrë që ngjarje të tilla minimumit mos të rrezikojnë persona të cilët nuk kanë lidhje me këto konflikte. Sigurisht që nuk personazhet që vijnë nga kjo zonë nuk janë të fokusuar vetëm në ngjarje të le të themi të vrasjes apo të ekzekutimit të personave. Kemi parë që nga kjo zonë, zona e Fushkrujës, Krujës, ka prodhuar edhe grabitje spektakolare. Në fakt, dua të kujtoj këtu që ngjarje e 2013-s, ndoshta shumë e hershme krahasuar me vitin ku jemi, është grabitjet e famshme të bandës së babagjyshve, ku një nga personazhet kryesor ka qenë pikërisht nga kjo zonë, Ilir Kupa. Por edhe grabitje të ndodhura në rrugën e Rinasit, Klod, kështu që kanë qenë pikërisht në këtë zonë ku autorët e këtyre grabitjeve kanë humbur gjurmët. Kështu që të gjithë aty humbin gjurmët, por ne e dim që aty mund gjejmë edhe provat që mund shkojnë drejt zbardhjes së ngjarjes. Kam edhe një pyetje tjetër për ju. Policia ka organizuar disa aksione, madje ka shkuar me bujë, me blinda, i ka arrestuar këta persona, por kur ka dalë prandej, ka dalë duar bosh. Pse ndodh kjo? Mendoni që për shkak të lidhjeve krim politik, apo sepse është e inkriminuar edhe policia në vetvete dhe ata kanë informacion, pra bosët e krimit të nikël kanë informacion? Fakt, aksionit cilët tu në bajë mëndë, gjithë dhe ti i referosh, ndoshta është ai vitit 2018, ku pati edhe disa shoqërime dhe disa arrestime. Kam përshtypjen që këta personazhe dinin që policia po shkon të atë ditë aty, kështu që mendoj që policia doli duar bosh duke me çkujtoj duke sekuestruar vetëm disa gzhoja, por edhe ndoshta edhe ndonjë shpatë me çan bajë mëndë. Shpata. Ka qenë një shpatë e cila ka qenë dhe arma më e madhe që gjeti Renea, duke përdorur edhe Renea në këtë rast. Ka qenë një aksion me mjaft background mediatik, pasi kolegët tonët kanë raportuar atë ditë nga aty. Kështu që ata e dinin që policia po shkonte, kështu që shumicën e rasteve ata e dinin që policia po shkon. Një zonë e cila është aq e mirë monitoruar me kamera gjithandej, kështu që paraprakisht ata e dinin që kush po hyn dhe kush po del nga fshati, kështu që duhet një aksion ndoshta si që ishte Lazarati 2014-s, nëse policia dhe autoritetet do të kenë seriosisht. Turi, me ndoni që një aksion i mirë menduar si a i Lazaratit mund të avër niklën nën kontrol, apo tashmë krimi ka dalë jashtë kontroli dhe është e pamundur që t'i mbledhin edhe t'a shkatrojnë i farë mënyra atë oazin ku ata qëndrojnë? Krimi nuk dela si herë jashtë kontrolit. Në pikpamjen time shkencore dhe akademike, James Wilson dhe George Kelling janë dy sociolog dhe kriminolog që propozojnë teorinë e dritares së thyer, Broken Window Theory. Ç'do të thotë kjo teori? Ata marrin metaforën e një dritare të thyer dhe thonë, ç'a do ndodhi me një ndërtesë ose me një shtëpi nëse në cep të dritares ty të thyet pak xhami dhe këtë nuk e rregullon? A do të degradojë defekti dritares, do të thyhet, era do të fryjë brenda, shtëpia do të shkatërrohet, diçka do të bjerë. Në të njëjtën mënyrë thon ata, politikat e policisë ose policimi në komunitet prodhon vetë dritare të thyera, të cilat disa i rregullon shpejt, disa i rregullon më vonë. Dhe elementi kriminal në momentin që shikon policinë që nuk e rregullon cepin e dritares të thyer, që do të thotë nuk dalon një të ri që pia shash ose nuk i vë gjop një makine që shkel semaforin e kuq, ose nuk ndalon dikë që mund t'i vjedhi celularin apo një GPS që mund t'i vjedhi portofolin dikujt në autobus, krimi merr spundo dhe fillon dhe rritet. Nga kjo teori, unë të them që, se janë të mitë, janë të këtyre që të thash, Wilson dhe Kelling,
thonë që policia apo shteti jo vetëm që e kontrollon krimin, por mund ta uli dhe ta ngrej ku të doj, në çfarë mënyrë të doj. Mjafton që të zbatoj këtë teorinë e dritares së thyer. Po sigur është këtë mënyrë që dritaria kanë përshtypjen në rastin e Niklës se nuk bëhet fjalë vetëm për një cop. Ta thash pra, ta thash, nuk fillon dritaria që ditën e parë, nuk bëhet copa, nuk katër mete në kriminologji. Në kriminologji ka dy fenomene. Sipas kësaj teorie, disorder, po ta them në original siç e kanë autorët, causes criminality dhe criminality causes disorder. Do të thënë mungesa e rendit që vjen nga këto të voglat e shkakton kriminalitetin, sepse elementët që unë të thash janë të lindur nga shkaqe sociale, nga shkaqe ekonomike, klima, shiu, breshi, deti, lumi, oqeani, mali, fillojnë të thonë, op, këtu policia po e toleron dritarën e thyrë, pra diku vodh një dyqan, diku vodh një bicikletë, diku vodh një portofol, diku shkel një semafor i kuq, diku pi një tek e bari, diku shit një dozë kokaine, diku shit një dozë heroine, dhe këta fillojnë dhe ngrihen. Pra, disorderi, mungesa e rregullit dhe e rendit, prodhon kriminalitet, dhe nga ana tjetër kriminaliteti pastaj prodhon sërish mungesë rendi. Në këtë mënyrë, zonja Lala, të paktën nga këta teoricien që unë i citova dhe jap mësim në universitet, shteti kontrollon dhe ka dhe çelësin në dorë dhe ul dhe ngren nivelin e kriminalitetit si të dëshiroj ai në bazë interesave që ai ka. Dhe kjo ndodh gjithandej besoni, nuk është vetëm në Nikël. Patjetër, ndodh në forma më të sofistikuara se. Besoni që ndodhen në forma tjera. Kjo ishte pyetja. Po. Në Londër, në Shtetet e Bashkuara, në Francë, shtetet për arsye të ruajtjes së ekuilibrave tolerojnë ose aty ku duan edhe mund të prodhojnë, siç të thash, lagje, pika, fshatra, qytete, edhe shtete po doni, shtete që i rrethojnë ato, në të cilat kriminaliteti mund të jetë më i tolerueshëm. Për shembull, ndryshe dënohet një shtëpi bari në Belgjik, ndryshe dënohet një shtëpi bari në Angli, dhe ndryshe dënohet një shtëpi bari në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është i njëjti krim, që dënohet ndryshe, diku tolerohet, diku nuk tolerohet, për arsye të ekuilibrave që të thash. Ish ministri i Brendshëm Fatmir Gjafa, zoti Curri, ka folur për 41 grupe kriminale, 4 familje mafioze. Mendoni që vërtet jemi një vend i tillë, ne që prodhojmë në të gjitha drejtimet për të niklës kaq shumë kriminalitet? Shiko, unë nuk e njoh ollësit, sepse këto do më ndihmosh ti pastaj ti. Po nuk është se unë në formimin tim nuk është se i besoj shumë të dhënave qeveritare. Unë ose do t'i besoj të dhënave të tua si gazetare, që janë më të besueshme se sa të dhënat qeveritare, ose pastaj do futem vetë të bëj sondazhe, por kjo është një gjë që do dhe fonde përveç dëshirës. Kështu që në këtë kuptim, deklaratat politike janë të pabesueshme për mua. Mos harroni që shtetet e përdorin kriminalitetin dhe për të trëmbur qytetarët. Për shembull, qytetarët në momentin që bombardohen nga shteti, që këtu po vitet, aty po vitet, tu ka banda, aty ka vrasës, dëshirojnë që të heqin dorë dhe nga liritë të drejtat hyre themelore, vetëm që të ndihen të sigurt. Mund të tolerojnë kamerat, mund të tolerojnë ty përgjohet telefoni, mund të tolerojnë edhe kontrollet e shpeshta në rrugë, vetëm që të shpëtojnë nga krimi. Kështu që janë një sër faktorësh që për mua ministrat caktuar ose edhe të dhënat caktuara shtetërore, se varet dhe nga shteti, nuk janë tërësisht besueshme. Në formimin tim akademik, më shumë i besoj edhe si gazetarëve, pra kolegëve të mi gazetar ose kolegëve të mi pedagog, që janë kriminolog ose kriminalist, në mënyrë që ta kuptoj këtë fenomen. Pastaj kur ministrat e rendit dalin të përfshirë ose vetë, ose direkt, ose familjarët e tyre, imagjino se sa të besueshëm mund të jenë në të dhënat që ata japin. Sikundër se ka dy ekstreme, ata ose ngren nivelin e kriminalitetit që të trëmbi shoqërinë, ose ulin me idenë që po na nxin opozita, se s'është kështu, se është mirë, se nuk ka problem. Për politik, dhe përdorim për politikë. Atëherë, do shkojmë në pak minuta publicitet dhe do të kthehemi më pas pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit në shënjestër për këtë mbrëmje, por do të flasim në pjesën e fundit për një kënd tjetër. Çfarë duhet bëhet për të shpëtuar rinin në Nikël, sepse ky është problemi. Vërtet aty prodhohet shumë kriminalitet, sigurisht që kanë dalë vrasës me pagesë nga ajo zonë, është një zonë e cila është jashtë monitorimit të policisë, por ka plotë rinja të reja që do duhet ke një dritare apo një shtek për të shpëtuar. Publicitet dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit në shënjestër për këtë mbrëmje. Jemi live duke biseduar me dy të ftuarit e mi në studio. Zhabina,
Kemi pak minuta në fakt në dispozicion në këtë pjesë të tretëve të fundit. Ju e patë edhe nga materialet filmike që ne sollëm, nga dëshmit që dalin pjesa më e madhe për herë të parë, është folur në fakt për atentatin e dështuar ndaj Marklen Hakës. Ky personazh u arrestua edhe para 2 muajsh dhe u lirua më pas nga autoritetet tona ligjzbatuese. Po ndërkohë ka qenë i dyshuar për ngjarje të rënda kriminale, gjithashtu edhe personazhet e tjerë të përfshirë në këtë histori apo të ngjashme kanë qenë të arrestuar, por policia dhe prokuroria ka dështuar që t'i dërgojë ata nën akuza zyrtare. Dua një mendim tuaj në përgjithësi, çfarë po ndodh? Pse për shembull në një vend si Nikla, ku ngjarjet janë të ndërlidhura me njëra tjetrën, pse nuk po hetohet si një grup i strukturuar kriminal, për shembull, nga prokuroria posaçme, do të sillte një rezultat të ndryshëm nga ky që kemi aktualisht? Nuk kam përshtypjen që sigurisht që do sillte një rezultat ndryshëm, një prokurori më specializuar si ajo SPAK-u, ndoshta do të kishte një këndvështrim tjetër mbi hetimet që mund kryen dhe pistat që duhen ndjekur, po kam përshtypjen që mendoj që do të ishte, nuk duhet që të bëhem i keq në këtë rast, por mendoj që do të ishte edhe ky një hetim ndoshta i dështuar, pasi persona të cilët kryen aktivitetin në këtë zonë kujdesen mjaft mirë që mos lënë gjurmë, apo edhe kur kryen vrasjet në Tiranë apo Durrës, makinat të cilat digjen më pas në këtë zonë thuajse asnjëherë nuk gjenden prova. Personat në atë zonë zhduken në mënyrë të çuditshme, nuk gjendet asnjë provë e cila mund t'i lidhë këta persona. Edhe rasti i Marklen Hakës, i cili u arrestua 2 muaj më parë, por edhe ai aksioni 2 viteve më parë ku policia nuk arriti të gjendë qoftë edhe, po të them, ku diun, një gram hashash ose 5 gram hashash në shtëpitë këtyre personave, po them një provë e cila është gjendet shumë shpesh në shtëpitë e këtyre personave, nuk është gjendur në këtë rast, do të thotë që ata e dinin që do të vinte policia, nuk gjenden prova. Kështu që do duhesh një strukturë më specializuar, ndoshta a mund ta bëj SPAK-u këtë, po nuk mund të jetë vetëm në prokurori kjo strukturë, duhet të jetë, kam përshtypjen, edhe një strukturë specializuar po në policinë e shtetit, pasi kam përshtypjen aty rrjedh informacioni më i parë që Renea është nisur drejt Niklës dhe sigurisht që ata marrin masa më pas për zhdukur gjitha prova. Po kemi patur në fakt Zhabina një vendim gjykatës posaçme për mbajtjen në kuadër të OFL-s, për mbajtjen në vëzhgim dhe njëri nga personazhet Flamur Haka, mos gabohem, që jeton në Nikël dhe që është një personazh i përfshin krim i dënuar me vendim formës prerë, nuk do duhet të linte territorin e tij. Pra, në një farë mënyrë, nëse ka vullnet, momente të caktuara, autoritetet reagojnë. Kam përshtypjen që nuk është se i bën një dëm të madh duke mbajtur vetëm në territorin e tij personazhin. Kështu që unë mendoj që ai ka dhe qindra mënyra të tjera për të dalë nga ajo zonë, pasi është shumë e vështirë që ta survejosh atë zonë, ta mbash në vëzhgim. Kështu që ndoshta do duhet një policim më i mirë në komunitet, një strukturë tjetër e cila do ta kishte seriozisht, kam përshtypjen, luftën ndaj kriminalitetit, jo vetëm në këtë zonë, pasi në Shqipëri janë disa hotspot-e ku kriminaliteti është në nivele mjaft larta, por do duhet një strukturë e re policore, mendoj unë, e cila do të kishte në fokus këto zona të cilat prodhojnë kaq shumë kriminalitet, por edhe duke eksportuar, pasi Nikla është eksportuese e madhe e kriminalitetit. Kështu që mendoj që një polici më i mirë komunitet do të ishte ajo që do të sillte edhe ndryshimin e madh në Nikël, por edhe në zona të tjera si motrat të Niklës. Curi, do ta mbyllim së bashku. Unë fakt dua ndihmën tuaj edhe si filozof, edhe si teolog, si politolog. Çfarë duhet bëhet që të rinjt në Nikël të shpëtojnë, sepse ne shohim, po flasim vetëm për njerëz të cilët kanë rekorde kriminale, kanë rënë prej atentateve, diku hakmerren e kanë kokën gjatë gjithë kohës të rrezikuar. Çfarë mendoni ju se duhet bëjnë strukturat për shpëtuar ata të rinjt të cilët duan të dalin nga e realitet? Sepse në fakt po ta shikosh, po të shkosh, unë kam qenë shpesh ditët e fundit, e kam parë nga afër, e kam studiuar, kam mbuluar disa nga ngjarjet, jo vetëm për shkak të emisionit, por edhe në përditshmërinë time, dhe shikoj që është një qytet i zymt, shikoj njerëz të ashpër, shikoj njerëz që nuk kanë shpresë. Çfarë duhet, ose më saktë si munden autoritetet ta ndihmojnë rinin aty? Shikoj, te rinia kemi një problem tjetër, se rinia në përgjithësi ka krizat e saj, të cilat lidhen edhe me një dëshirë që disa element të rinjsh mund të kenë për të rekrutuar në këto grupe ose në këto banda kriminale. Pikërisht për arsyen se
Ata mendojnë që aty ka famë, ka vëmendje, ka kod nderi, ka dhe lek, ka dhe femra, ka çdo gjë që njeriu dëshiron kur nuk do të kontrolloj pjesën e vet kafshërore, ashtu siç do të na quanin edhe filozofët që njeriu po nuk u bë njeri, atëherë do të kthehet në kafshë. Nuk ka një nuk rrim dot neutral. O do të bëhemi human në kuptimin e vërtet të fjalës, ose pse do të rrim në anën tonë si gjitar. Kështu që ky është një rrezik për rinin. Pra ajo pjesë e cila ose ta them më praktikisht me që do ti, në një shpell piratësh, ose në një ishull piratësh, banorët aty çfarë mund të bëhen? Mund të bëhen këpucar? Mund të bëhen balerin? Mund të bëhen piktor? Ata ose do të bëhen piratë, sepse ashtu kanë parë dhe me atë frymë janë rritur, ose do të ikin nga ishull, në mënyrë që të shkojnë diku tjetër dhe të bëjnë diçka tjetër. Prandaj është rregullator për t'i ndihmuar, apo jo? Dhe ndaj më duhet ndihma juaj, se si ne, përfshirë edhe ne si media, për të ndihmuar, për t'u lënë atyre një shtek që në një farë mënyrë të integrohen, që ky vend mos jetë vetëm ai ishulli që i duhet politikës, apo qeverive në momentet saktuara, po tjetë edhe një mundësi për të integruar në fund fare. Në qofë se shteti do të mirë në atyre të rinjve, si që do të ishte, nëse do të donde të mirë në gjithë shtetasve shqiptar, unë, si që të citova këta studiu, sepse nuk si kam shpikur unë, këto i kanë studuar njërës paranesh, teoria e dritare së thyrë është e vitit 82, e cila zbatohet në gjithë botën nga policia, policimi, politikat e policimit. Brenda 24 orëve e bën, Niklën, brenda 24 orëve bën në Shqipërinë, nuk është se është në një vështirësi e madhe, i shpjegua mekanizmat. Por nga ana tjetër, nëse shtetet të tilla dëshirojnë që zonat caktuara të kthehen në pika të zeza, atëherë ata e marrin parasysh që gjithë zona aty do të kontaminohet. Kështu që po të duan e shpëtojnë, nëse duan që ata të rinj të japin një mundësi aty ku janë, e shpëtojnë e pastrojnë si zonë, ose në të kundërt, atëherë le të bëhemi cinik deri në fund zonja Lala, nëse ka të rinj që nuk duan të bëhen pirat, le të ikin nga ishulli i piratëve. Duat më thuash me po apo jo, nëse shteti ka vullnet, mendoni që realisht brënda 24 orëve... Po, pa tjetër, jo, nuk e mendoj unë, e mendojnë studiusit e kësaj fushë këtu e 2000 vjetës. Po, deshe që nga kodi i Amurabit, i vitit 1750 para Krishtit, dhe deri më sot, pra është 4000 vjetë studime kriminologjie, bi krimin, bi të drejten, bi regullin, të cilat thonë të një të një. Shteti e lejon vetë, ose e ndalon vetë kriminalitetin. Për 24 orë bëdatë. Të dashur teleshikues, ky ishte emisioni në shënjestër për këtë mbrëmje. U ndalëm tek atentati i dështuar i 21 shtatori 2019 ndaj Marklen Hakës, ku për fat të keq humbi jetën halla e tij, jo sepse në vetvete ka zhvillime të rëndësishme në lidhje me këtë ngjarje, ne sollëm dëshmi nga dosja hetimore, por edhe nga hetimet që po kryen policia dhe prokuroria, dhe ky rast na shërbeu për të bërë një skaner të asaj çfarë ndodh në Nikël. Unë falenderoj Arian Coin për gjithë kontributin që dha në shënjestër. Faleminderit Arian, faleminderit kolegu Gjevahir Xhavina nga Euronews Albania. Bardh do të rishihemi të mërkurën ardhshme me një tjetër histori interesante. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirupafshim.